dashur, përshëndetje, po takohemi me emisionin Sekrete Kuzhine këtu në Radio Televizionin e Kosovës. Si zakonisht, dy musafirët tanë të ftuar do të gatuaj një recetë të cilin e kemi përzgjedhur për sot dhe do të na shoqërojnë me muhabet të këndshëm. Gjithmonë me muhabet të këndshëm, edhe gjithmonë i zgjedhim musafirët cilët vërtet kanë na tregu diçka, kanë na tregu historitë e tyre të mira, karrierës, të familjes dhe gjitha këtu. Kësaj radhe un i kam ftu dy miq të mi. Dhurat profesionet i kanë të ndryshme, por kryesisht jonë këtu në tren, para televizionit, para kamerës, i ndëgjojmë shpesh, i shohim shpesh. Njërën e këmë pasë në klasë, po, sa këmë studiu për aktrim. Kemi qenë shokë shumë të mirë edhe vazhdojmë të jemi, po a jetëm me një qytet tjetër, me një qytet tjetër, edhe rallë që jemi, por ndëgjojmë shpesh. Tjetëri, e më dëgjoj shpesh kur quna me nxjas, është njëri që quat herë. Bilim, kërë më tha në nëra 4, o, ka gjë shumë herët. A i mora lakmi? Jo, si mora lakmi. Nuk i mora lakmi, po sa shkoj dalë për punë, i qoj djam në shkollë, gjithmonë e më dëgjoj, gjithmonë është i frast në radio, qysh kur e moj menë. Kur e kom dëgju, kështu që shumë se dashur, sot në këtë emision i kom ftu Arjentin Abdylin, Arin, moderatorin e pëthuj se shumë radiove në Republikën e Kosovës, Arin, misë e rrë. Misë e rrë. Misë e gjithë atë dëvek edhe shumë inderum që kini ftu. Këtë top shumë. Edhe Avne Shkodrën, Avne, misë e rrë. Mirë së vijeta, dhurat fes, faleminderit shumë për ftesën, mundësinë edhe një koqërlëkën, juve shumë suksesi me emision. Shumë faleminderit. Ore, që është në the nëra 4, shumë herët burë. Po, fes, dhe me thonë, une që ka që një kohë, fëllëmesh në Urban FM, pas të taj pak Radio Prishtina dhe tash në këta Kosova FM që e moj programin e mëngjezit. Po, kjo... Mirë, emisionin fillon 7, ti në 4 emisionin. Po, emisionin e 7 edhe... Këtë fartripi më shumë herët e ku morë pej kër rinjë së hershme në këmë kënë gërbet, se atje kër e në jashtë bonë së qove në mëngjes dhe si jetë të pënu në ora 7-8, atër ma mirë më së qove se shkoj lekt, po është bënë haqime. Kështu që po edhe ma shumë kom qëfë mi kry punë ditën e natën nësi kikë mundësi të e fanë. Okej, interesant. A dhe ti nuk qove është në 4, po... Jo, unë e vinë 4. Oke, tjerë, këndër ta. Po, edhe unë e një kohë... Po, bëj e gare, se jo, edhe unë e një kohë, kom nejtë shumë, qëta është për mojë, ola, po malë shanë. Më thonë, 12, max, 12 e diqka, unë e vishë jam... Në 4, këmë ra me fjetat kohën, kër lyshim Counter-Strike, ma s'kjo vëtisë në për internet kafe. Po, edhe kër lyshim me nga gjerë, naturisht edhe në për klaba të Prishtines, 4-5 në gjarë Saba. Mirë, po mirë mirë që të bëjshoj që të dyve në këtë emision, dhurata është kujdes për një recetë, are. Receta nuk është që... Zakonisht, qëllimi emisionit është me i përzetë disa receta cilat edhe publiku, po edhe mësafirë që i kemi me pas pak ma të letë me i gatu, edhe pse ju me mësu një recetë. Është një misioni juni me mësu një recetë, edhe mrena, po edhe publiku, kush do që e këshyre emision? Po, që do mos tash ku në prakt festave, mësë përmaru veç që të zakonshmet, që i kena kështu në dash për vitë linje, dhe shka salata, dhe bajran, në shërës dhe baklava, që kjo është, sa e këpdojnë një recit fenomenale, a mësë përpresme maru, sepse, pëse jo, mësë përbo edhe shpema sa ne, këtë vinë, këtë gjenë kua. Këtë gjenë kua festa. Edhe e shpejt, por edhe e shëndetshme. Me sa kuptova, jetë në disa advantajë sot, sepse Ari kishte qenë kuzhinjer një kohë, kështu që suksese, që se ki nevoj për ndimën e Mikeshës këtu, muj me të asistu, të ndryshe Ari sot e ka fisi. Ja, në Ari në kemë, një gronë ma betë në... Fisi mundet vetë shokoladen me ta hongër për ndryshe, Qyre, Nisan është e vërtet, Avni, kush do që e përjeton pak e provon gërbetin, është e pa mundën, mos më duke restorane.
Edhe une... Po qërë e të fis, jashtë atje lekë të furë, aty në fshamë kërkumi me punu në kafe të pari, u duhet me qëru patate gjithë po, ditën, më rogë me lojen. Po, anglezë e shumë mesin, ta bujnë, i e shefi salatave. Dhe të hiri këndu të shefi salatave, ta bujnë një post. Të edhe aty në kazan, dhe me fërqë, po qatojmë sënë të këtë rikat e po, une, kuzinës. Une për herë parë, shpesh e këmë thonë, për herë parë, e përfundum Gjerman të trashë, nëse të kujtohet serialin, e kemi pas në këtë vënd, 2007, edhe pata që duni farë rasti, edhe vendurës në tashë, po du më shku në Nirlandë. Nirlandë e kam një pjesë familjes, kam dajt e vla, edhe thash, po du më shku me provu. Kështë ka energji i ri, në atë kohë 23 vjetë, edhe im shku me provu, edhe une, normal, një farë stare në Kosovë, aktor, edhe për fundi dajt, thash dajt, apo më pretë, thash puth, thash, po kam që marrë me punu. Tha, po, doj, thash, po ti, qka din? Thash, ja, në s'ti kur gjo. Thash, tha, dje, thash, e kim, mas pore, thash, kim e njës me lojen. Po, shpa lojen, me që në bëhatin. Edhe, kur nuk erë, im shku, një o, kom qëndru në Londër, ma ndej shkutova për Dublin, Belfast, Dublin. Edhe, që ato 6 mujt, mujt me thonë, po, im kon asistenti shefit. Para dite kom bo asistenti në shefit, më ramje, kom lojen. A mo kom lojen, kështu ta mon, a? Dhe më thonë, kërë këthejsham më ropa, komplet më mushke me enë. Sa tu një person, shkoj kënë 6-7 pjot, a? Ti bedin që shkon para gjithë kryesore, në desert, mëse të thash. Kështu që, ajo periuda, unë e besoj që u kon një eksperiencë shumë i mirë. Edhe përshtaj edhe thash, kushdo që e ka provu gërbetin pak, din me gatu. Din me gatu. Edhe din me gatu edhe e marrë një disiplinë, është pak keq me thonë, po... Një disiplinë punës. Një disiplinë punës. Po e vërtet. Mu më ka më ngu që e disiplinë. Së në kumpunu edhe këto, do këtëm parasë me shku në Londër, në kuan Labia, u kuan naftë e njëtën, dytën, dhe rështë të tomi i plezhët, i shtëpia plezhëve, ato ka posë muzikë, gjallë në stopë, që shtë nashë, ato e më njëfësune, me afrej mushqishin, me Sinanin, me SPP-en, që vesa, pas taj ka posë, ka qenë kurrizi, që kemi majtë kafeterie dhe pizzeria, po atë disiplinën e punës, që dush me shku qështë më një rrumë, edhe me shku, edhe nëse e vënë 5 minuta, dush më nëllë, dikojnë me thirë me telefon që kemi vënu 5 minuta, e kom fitu atje. Edhe përshan, kur të krymë punën, kur të krymë kuzhinën, dush me lonë 0-0 dhe njerë pe fillimit. Jo, këta që i vinë më njëz, me pastru, e më fërtsashe, jo, jo. E, që da kom su në gërbet, edhe më qaja, është si një farë, kur të marë një punë me kryje, qaj dhe i fondë, edhe duhet me lonë 0-0 venim. Që që tjetër kur vjen me gjithë 0-0. Nashta jo vëqin kuzhin, es, po përgjithësi, për shamull, nëse na shkojna me shtetet që janë të konsolidume, në Sicilë në fushë besoj që mujna me mësum, për shamull, kom fjetë ose kom bujt dy javë në një teatër të Bazelit, edhe kom pa qysh ata punojnë, faktje kom pa zyrën që që ka natë maqinën e teatrit, se shpesh na nuk e dim që ka janë vështirësit e një shfaqës, që e shohim, se menojmë që është spektakl, këta u knaqen edhe... Po, po që është të nga koncentrojnë. Motori është pak ma i zërë, do të shumë disciplina, ta bëjshin shumë punë ekipore që su vrejke. Shamu... Ajë ka njerë pak si është nështë edhe pak si raciste dhe ironike dhe ajgare, po me marrë një qukë këtë me kry një workshop 6 mujtë... Po, e vërtet, po, nga kështë një shumë... Edhe tek të edhe bon, qytetor, shtut hojrit, ndershëm, të respektu shumë, për edhe pas taj kërkojnë ma shumë prej liderat që i zhjedhin, nuk knaqen me pak, por kërkojnë që të përmbushën kërkesat që mështë këtë... Shamu që e përmenet që ona në ora 4 me taj Fushë Kosovë tash e 2 vjetë, ku në në Klan, edhe tash është terra, po. Kur po del, ti po duhet me pas qadrën me veti, maskën, po duhet me pas edhe një bateri, edhe drita se jetë sulmujt qenë. Ja është nëjë atë një liqenë, minë liqenë i vogël, i cili që tash kërë është duke, ku më po që ishë një grupë shumë e madhe, shatë aty. Ku, ku? Dhe me thonë, une gjithë më njëzë i më konë 50-50, ku mujtë me ratë, apo ku pëtanë. Kështë që ki këtu lidhe një farmire, sepse pas taj qytetarët i rrisi kërkesat, ndaj, qëkoj me bërë një banesa të, këshyrin a i kanë dhe farkushte, jo kështu marra veç hajte dhe bjen dy pika shia dhe ato bëhet liqeni i
soj magurës që shokin vrani këtu, me 12 liqenë. Mirë, okej. Në rezorti, blinoj. Me një fjallë, na vynë liberalizimi, me dalë pak me pa. Na vynë liberalizimi, edhe mune nuk i di, i kom hup një 4 darë ka, në më thonë për liberalizim. Një 4, gjithmonë të shpesu që të e njës pej 2015-ës. Një korrek, 31 vjetor, një korrek, 31 vjetor, po të thonë një 4 darë ka i kumhupë, po të talë më allash. Po, këjëm kumhupë shpresat në lidera në parti politike dhe morë nuk i votoj ato, kështu që qatë të jena. Mirë, më humë se dhe te dhe one, mirë, okej. Mirë, të këthejmë të reset, atë të dimë që a kemi në bërë, hajtë. Po, ma mëllë. Sot është një recet, si stash edhe pak ma herët, është shumë e thjesht, shumë e letë, shumë e shpejt, edhe shishme mbi gjitha, por është e shëndetshme. Gjithë që Fisit kjo fjallë nuk i pëlqenë, se Fisit zakonisht ka qëtë tjera. Po që... Ka vetë për para të që saj mirë, saj shnosh, në kërë i trashë. Po! Halo në me, halo në me, kërë i thëm ka njerë. A kërë gjeva i dëmë, jem të moj djetë. Qa e roj i smutë, pas ke rohëm. Ure në anës jam, shpesh kërë i thëm, jem të moj djetë, halo bëhët më rakë. Po ma, dhe që valë jam, ma se bëhë një. Ma mirë, ku që varë, ku që varë. Valë dë rakë. Përbërës të cilët mund të shtojnë pesh, mund të ngritin, qa për dionet, kolesterolin e këto etëjë. Kemi qumë shtë kokosi, që është shumë i ullët në kalori, kemi tërshër, edhe kemi qokolat zezë. Këta janë tre përbërësit kryesur për me bu një desert super të shishëm. Për dekor, kemi zjedhur shigën edhe portokallin, në varësisht nga nësafirësit të në përëzje. Pak vitamin C. Edhe kaqë. Mirë, përrej interesante, me pak përbërës, po edhe përbërës që... Nuk ka shëqerë, nuk ka shtesa, nuk ka... Përveç që jënë të shëndetshëm, nuk kushtojnë edhe për mi ble. Në qofë se nuk i keni për shtëpite juja, nuk është e kosto e madhe që mundën me nga kushtu me bo një recet të tijlë. Që shpjalloj me emrin kësa recetës më fund të emisionit dhe i thatër. Tërshon me qokoladë, ju. Qull, në bëllësirë, në qull, tërshërë dhe qokoladë. Gatë, oke. Gatë. Mirë, atërë, kur dhe që jeni gatë, kështu më fillu, unë e pëdal ka Ari Shanej. Dhe që në suksese. Dhe vazhdo një. Suksese. Po, dhe që njerë keme dhëtë me bërë këto grimë, sa po? Se kuptohore, së sarvohë. Po, edhe dhëtë me ndzi. Qumë shtenë? Qumë shtenë e kokosë. Jo me vlu, po me ndzej deri pak pare se me vlu, që t'i bjenë. Avne, nuk i nevoj me u friksu shumë edhe pse avantajë është Ari në këtë rast. Se në fund të emisionit jam tri vajzat cilat kanë mi provu receta dhe më bësa që ka pas raste në emisionet e kalume që kemi pas eksperta në anën tjetër dhe kam fitu anën tjetër që s'kam pas lidhje saj përket recetës. I kanë ndlirësu, ribani. Jo, jo, kanë ditë që shmjau 10 zamrat fmive. Beso, që krejt që atyër sekreti. Kështu që për këta ta kesh parasysh, kemi au 3 zamra kemi vjedhë në fund, që se donë me fitu. E rratë të bani më ekspertë, me këfar ekspertë, me veç që atyër që të e le këshirë pak. Jo, jo, nuk tash që ekspertë, tash që me eksperiencë të gjatë në kuzhinash. Po, ekspertë të majnë vjedhër. Juri është e pavarër. Po, normal. A mo shumë e du fitorën, kështu që? Shumë e du fitorën. Bukër, bukër. Mirë, po e njësim, po e njësim nga... Ka vëllur mirë, ola, që dorë zemë, e? Shumë. Tash, për obligim me kemi unë edhe fisi me ju pengu mësafirët të punu. Qështu për i bjenë, po. Qështu për i bjenë, kështu që tash unë kom e fillu me të pengu pak, me këshirë qështu për i gjindë shumë të punu, të folë. Po e njësim nga koha e lash kur ke qenë në klasë me fisin. Po, 2001-2004. Po. Ka irvi ideja, vendimi, edhe pse më marrë më aktrim? Unë e durat përdalim prej shokve dhe shoqeve të mija të klasës gjimnazit që nështë shumica nuk kanë mujtë atëre me gjithë talentin e vetë në shkollë të mesme, se realisht talenti fëmijëve duhet me ju zbulu prej sistemit arsimor. E të në fatë këtësisht është pak i generalizum. E une tu i bo aktivitetet në shkollë të mesme në gjimnazë, e pashë që përdu aktrimin, me donë me mbramje letrare, me skeqe, edhe u pata përcaktu, dikun ka viti i tret i gjimnazit me vazhdu më ndej fakultetin e aktrimit, edhe që është të ndodhe. Shumë mirë. Mirë, po. Më thonë, pas ka qenë herët.
bash herët, po. Edhe tash sa vite janë bërë që merresh me aktrim, përveç aktrimit i ki edhe disa obligime të tjera që merresh, po. Do me thonë prej 2004-tës, nuk po di sa bini, 16 vjetë, josh gjithmonë aktivisht, po prej 2011-tës, do me thonë jam aktor rezident në Teatrë Dilanit. Dyqysh kjo dekada, do me thonë mas 2011-qit, 2010-të këne, unë konë pak ma aktive dhe ma e ndreqme për mu, se pas që hyna si aktor rezident Teatrë Dilanit, atëre e themelume dhe organizatën një qeveritare Vargivi, ojë që kulturore. Vargivia është një organizatë që u nis prej 7 artistave multidisciplinar të artit, do të thonë të përfshi artin dramatik, letërsi, muzikë. A jeni të gjithë të Gjilanit apo jeni të... Po, krejt Gjilanit, disa tash nuk janë. Unë e pitom Gjilan, po, me gjatë dhe me gjishta. Po, do tash nuk janë, kemi mejtë ma pak, po unë e ku marë pozitën e drejtorit artistit, drejtorit ekzekutiv në vitin 2019 edhe bajak jena aktive dhe tash non-stop bojmë projekte. Projektet qëfar natyre? E the kulturore, po a ka shfaqje pak më tepër, apo keni edhe... s'ka vetë shfaqje, po na funksionojna zakonisht prej thirive publike edhe duhet me analizu, më thonë, qka kërkohet në thirje publike që me ja përshtat thirjes aktivitetit tonë. Po, do me thonë, mundohemi prapë se prapë mi përfshi krejt disciplinat artistike. Projekti fundit që e kemi bo, është një shfaqje teatrore me tekst që e kom shkruar në këtë rast, e ka emrin Drejtësi për Vesën, që e ka sponsorizu Ministria Kulturës, u bënë Teatrë të Gjilanit, edhe ka dalë të i për mirë, i kena dhonë 4 repriza. Shumë mirë, super. Mirë, e kjo shfaqja Drejtësi për Vesën. Ma herët unë e të pyta, apo tash të përshikue si duhet me të pytë pa tjetër. Qëfar mbrapa vje ka? Me qka lidhet? Drejtësi për Vesën është me temë ku organizatat e shoqënisë civile e bojnë një shfaqje teatrore si protest ndaj sistemit tonë gjyqësor që i neglizhon rastet e vrasjes grave në këtë rast, ose të vrasjeve në përgjithësi. Dhe më thonë, ma shumë është, si më thonë, me kritiku sistemin gjyqësor për neglizhencën që e ka në raport me drejtësinë. Që është shumë aktuale dhe është të ndodhë të në... Fatkecisht është edhe aktuale, po karakteristika e kësaj shfaqje është se është si promenadë, si stil, dhe më thonë, publiku janë lëvizje edhe nxarja nuk ndodhë vëqë mbi në teatrit, po fillon në foaje edhe është publiku në levizje. Na e kena bugjetu këtë projekt dikun 20.000 euro, Ministria na e ka do në 6.000. Edhe regjisorje ka bo... Po, dhe regjisorje ka bo një gjetje shumë interesant, se për shembull një aktori ka lujt këtu ka 6 personaje, edhe personajet i ka ndru me kapel. E tani na dul stili shumë interesant, edhe po shpresojna që mujna me dhonë edhe një repriz tash në talja të flakës, në kodrë të manifestimit flaka janarit, që ju ka pëlqy njerëzve edhe gjuna me vdek, më thojza shfaqen. Me ushu si shfaqen. Pështu? Mirë, unë përbësoj që është ideja mirë që po insistoni me shfaqë prapë, sepse si që ta me pak ma herët është aktuale edhe është një forma po tjetër e the edhe ti protest. Po. Kundër saj. Po. Mirë, këtë qumshti i kokosit, për ata që nuk kanë mundësi me ble ose s'din ku me e gjetë, mundën qëllir me zavendësu edhe me qumshti. Me qumshti eshtë. Me qumshti eshtë, qumshti lupës, po që normalisht qumshti lupës është pak ma kalorit. Po. Për ata që... Dënë me marë ma slim light. Po. Ore, gjithë këtu vite, me gjithë këtë karierë, të kam bo një 20 vjetë. Në radio? Si zo i radiove. Po, mas t'lufte, unë fisë që këmë konë fëmi, këmë konë shumë hokëton media, dhe sidomos në radio. Për shumë, maj menë gjatë moshës 10-11-veqare, kër kallë e ka Radio Kosova, do me thonë ku aje t'aftë 9-10-9-1, jo, do me thonë maherë, t'aftë 5-6, ondre kisha vëqë pëhimen, po, Studio, ok. Së shte mëndshme, a ka mundësi në ere.
ka qenë programi dytë i Radio Prishtinës, që ka bërë një fonton dëshirash e famshme, që u kanë shumë nëjtë, muzikë të mirë. Ka qenë, pastaj kemi në zonë edhe kemi ndëgju shumë, programi e Rinor që u kanë i studentët Beogradit, 202, apo 202 ka shumë qujtë. Po, 202 ka parë. Edhe ka bërë muzikë të mirë, se... Pastaj patëm fatë se filloj edhe MTV-a ka pak mu dok repërmjet të ofarë frekvencë dhe kanali i dyti i RTS. Edhe kitë kjo ka ndiku që me pos ondër me punu media, por mediat edhe radiot, po edhe televizionit, po ma shumë radion dhe me thonë, edhe pastaj edhe rëthonat e kurzu që me bo objekti apo me jume kryesot për mu informu, ju vetë mu zbavis, kur fillu luftat në Bosne, kur fillon, kur hupëm ne kanalet tona, sepse, do me thonë, qavin të nda Serbia, që ishte totalisht të kontrume, ishte propagandë, duhe natër, mingu, lojme të Zagrebit, e mojnë menon e gjatë, do me thonë, natër njëtër, një ku pasë 17, Sërbjena, që të ne këtë e rëzekun vukuvarin, edhe gjdo më mërami, në ora 9.30, lojme të qëndrore të RTS-it, apo të vë Beogradit, dhe u qliru vukuvarin, Po, kërëngësht e ka ora një atë natës Radio Zagrebin, në Lejem të në zonë, para që të keni fatë komandant Jastrep, që i bëjmë komandant Sokoli, edhe i dhe ke, jo, dhe ke, Vukovari është i kratë, edhe ka e majtë 7 mujdet, në zonë, në mbrojtja teritoriale, njerë, qytetarë, dhe përdo një mjek, një mësës, e kanë rezistur 7 mujdet një Një ushtri të tonë. Një ushtri që u pregadit 70 vjetë, 50 vjetë, këtë arsenali i Jugoslavisë. Për fatkesh, aty ka pasë edhe shumë shqiptarë të cilët kanë humbur jetën duke luftuar në anën e ushtrisë Jugoslave me zërë, sepse janë mobilizu me zërë. Disa kanë humbur jetën duke kaluar andej, disa pastaj kanë këthyre dhe ka luftuar për ushtri Kroate, që kemi shumë rase, dikon 2-3 mi shqiptarë, kusovarë, kanë pasë mundësi me ikë jashtë, për s'ka ndarë, se ju kanë Me në që s'kam prit me pas një mundësi me luftu sërbën okupatorin sërbë, sepse na kundërpublit sërbë s'kena të gjë, as kratë nuk vese që kam pas. Kështu që ke këtu e kam bërë radion shumë atraktive dhe veçanë për mu. Pastaj, si stash moshën 18 vjeçare, bashkë ditën kër e kukri shkollën në mesë, më duft qashtoj shpuna, rrasë sistemi, s'ka punë, qitër shqiptar për punës, Dym variant, ose me dalë jashtë, ose me punu këtë diçka. Për me punu me dalë jashtë, kujta se stanë pasoshit së në mërë, shkoj vlojem, është në Gjermani, duke, ja bëjna një pega prej moshës 16 vjeçare, Wolfsburg. Edhe mu më thanë, jo se ti edhe dy mujtë që kanë në kretë. Që se ke mriti atë kohën, kur me një pasaport Jugoslave, në atë kohë kanë mri me shku edhe në Britani. Po, jo, jo. Në këmë asë i raste, është aktore Luanjo, ka një përpak, ka shkutu përpak. Masë që në shku në Leondër, masë tu, këthuja ka po anglesko, jetu shku, mund është me nejtë, pësë për rrëndë, me pasaport Jugoslave. Po dhe po është u prishë shumë shpejta e kur, që është kushë, unë spota pasë, është dhe mbejta, kështu i tesë sa merë punë me nëzjerë, nuk mujta në nëzjerë. E këtu për me punu në Kosovë, në 90-at, pej 5 korrikur, për 2 korrikur, kërë është pa verë deklarat e partijë. Pas të për 5 kërë u largua të gjitha medjat. Mo nuk ka posë 3 mundësi. Ose me punu në për restorana kafeteri, ose me shqit cigare në pazar, ose me më bërë shqiptarin dërshëm, më hinë SPS, ose me punu në institucione. Po, shqiptarin dërshëm, shqyre qytë. Edhe normal, në nësionaj farë trektari, në kafeteri, restoran, me muzikë, ma ofër më doke vetja, edhe postaj E ku posë këtë në dhejtarë kështë, duke thonë, duke përfshirë punën në Korres, që në besoj që Korrizi për gjeneratet të rjenë është ta më pak, ka nësi, po gjatë në dhejtave, u konë vendi vetëm, mëse gjatë të dhejtave, u konë stadiumi Fadil Vogri vendi vetëm, ku na e këna një 100% në kontrol të situatëm, se nëpse e në konë sërë për të kumë, a policia, por... Në dhejtë të konë Korrizi. Në dhejtë të konë Korrizi, edhepse edhe aty ndodhe njëre një Këse kontrole me hi racisht, edhe me ike, me të kontrolue, me të lytë për njëfti, me të alizna i shuplok, por apet se apet ajo konë vend një onë. Edhe në menej që nëse kitë Prishtina do të dikosh do me bo rafës në të bënd, po qatu dy sen e në të shajta, Kurrizi dhe stadionit. Mirë, mas luftës fillut në Urban FM. Edhe po, që shka njësë Urbani? U kryu mundësi treja, do me thonë, kështesh OFQ,
kishte OSB-ja, edhe ne, unë edhe Dusit, cilin e përshëndes, Adus Ramadonit që është në Brighton, në Britani, të ashe 4 vite, ka kryu familja tje me Lauren. Atëre në 99-ën e shkruam projektin Apliku për funde, Apliku për leje, ishte Agim Fetoq, në atë kohë ishte drejtor i Radio Televizionit të Kosovës, apo ndërtesë Radio Kosovës, okay. Një gazetar, një duajan, edhe ajo është godfather i Urban FM, një farë njëri. Okay. I ka ronë dorë projekti dhe tha, hajde një desa të merë një frekvencën e ju, desa të i bëni senet, budgetin, lokalin, hajde një... Shuzi lokacionin. Po, 93.3. 93.3 tash është kanali 2 i Radio Televizionit, i Radio Kosovës, për para ka qenë Blue Sky, po sefte i rakon na, edhe ato vetëm për orës 20 dhe në orë 22, sepse 93.3 ka qenë i shprast, ka pas gju sërbe dhe turke nga një orë në ora 3-4, dhe pas taj ka qenë të edhe, okay. Edhe a kemë fitohet i pëlqyna, edhe ai vendosi që të na pranon, edhe gjatë gjithë dymitave, gjatë dymitës, ne kemi bërë nga 2 orë program aty, i cili ka qenë shumë mënyrë e mirë për të testuar, për të po dhe nasë, sepse nasë vetëm Elvira Mehmeti, që në përshëndes ishë deputet edhe ishë lidere e BDI-së në Shqipëri, okay. Në Macedoni, ajo ka qenë vetë që ka posë eksperiencë, sepse si fëmi ka punu në kanalin e televizionit qëtëtëror Macedonisë, programe për fëmi edhe në radio, në okay. Gjuhë Shqipe, edhe aja vetë ka posë eksperiencë që e ka ditë që duhet me bërë skript, tepër veçantë që e ka përpusi shqiptarë në troje këto edhe cilja ka dhonë kontributin e vetë në media, po dhe në politikë, ka qenë pjesë e ekipit shqiptarë të marveshjes së Ohrit. Super. Është një emision veti për të mujna me folë. Si vi se jo ma hi. Ajo ka qenë që nga kam su, edhe pas taj 2001 ne kemi marrë lejën frekvencën 103.5, kemi marrë dhe donacionet vogla, edhe pas taj kemi vazhdu. Shoh story, po CV edhe story interesante mi ndëgju. Po më ne kushdo që u rrit, po përse gjeneratës tem, po dhe gjeneratë e reja, mirë është mi ditë që tu, se qysh jenë formu disa po media, do radio dhe institucione. U kënë totalisht, gjithë më është një farë pytje, e për kush ju ka financu, e mropa kush ju kanë, mropa juve. Kse... Na dhe me thonë, s'kam pas mropa kush kanë. Of course, neve... Po gjithë sen që është të sukseshme, duhet mi janë gjitë amin në këtë. Qëse ata jenë ne... tati, ata tati, tak ti. Po, zakonisht, dhe me thonë, kemi apliku për funde, për në ambasadën Amerikane, Hollandes në ka një mu pres na, është një zonjë shumë e ndëruar atje në organizatën. Bile ishte edhe zëvëndse për OSB-n, për UNICEF-in, një vetë në New York, Albana Shala, është kështu me priardhe nga Korqa, nga Shqipëria, por qytetare e Amsterdamit, e Hollandës, edhe ajo ka qenë koordinatore presna për Balkanë dhe Evropën Jugëlindore. Edhe nga ka përkrua shumë, jo vetëm me funde, por edhe me ekspertizë, me trajnera. Super. Kështu që ata kanë qëndru më ropa neve. Kemi shkru një projekt, e kemi dorzu, ju kam përqy, kemi bëgët emisione për drejtat e femnës, për drejtat komunitetit LGBT, për promovimin e tolerancës, poqës, kulturës. Kemi bërë këtë festivalin Freedom Fest, për cilën duke nga bërë big up qeverisë Hashim Tashin. Po, Freedom Fest, u ka në... Po, 2009, në 10-vjetorin e shërimit të... Rrugës për Ferizaj, nalë të hibi. Po, të hibi, po. Edhe, që për përmenjë të aty, u ka nërë për... Aja, u ka në 2008-2009. 2009, po. Se u ka në 10 vjetë nga shërimi, 99-2009, me 12 qëshorë, pra ndaj u shujtë edhe Freedom Fest. Edhe u bëjt edicioni parë, edicioni dytë, e që pëse për përmeni këtar që për shemën Dua Lipën, kër të pysin kër ki fillu me marë muzika, e thët kër i ku pas 12-13, në qytetin tem ka nërë Method Man edhe Red Man, që njani është i Wu-Tang Clan, kër i ku ndëgju ata, thët I knew, e kum dit që jetë e më është muzikë. Dhe që nëse kur që s'kena rritë që ta e kena rritë, e kena motivu pak e kena shtyjë, dhe pëse Dua është jepi një familjet këngëtarve, me Bob Dugin... Duhen për herë pare dhe këm taku, vlenë mu përmenë, 2005 në kemi shku në Londër me Gjerman Tetrash, edhe në atë kohë e pa të organizu Dugi Lipa, shfaqen e bom në Oda, edhe naftoj i përqej Dugit shumë me dhonë për komunitetin shqiptar atje. E pa të më dhonë në O2 Center, nëse dim kësh në... Në Swiss Cottage? Finchley Road, po. Edhe ma ndedham ato, e moj me në Duhen,
kohë ku kanë shumë në moshë, në 70 vjetë. Po, dhe, re, edhi, po, dhe, po. I kemi dhonë edhe në nëshkrim e autografin atë ku, edhe të shasaj ku e, po mre i moj men, ku dhe që shina me duen. Një autograf se... E, po ta shë. Ku dhe që shina me duen, ju, par vjetë... E kështë në pasuri të rashikimisht. Par vjetë kur ke në pishtinë, e kom taku duen në restoran, po mre. Po mre, njifemi kështu, edhe me dugin edhe me duen. Shtëpia e dizajnit modern ka një emër, Italian Style, mobileria juaj. Për interierit të arreduar me shije të modës së fundit italiane. Garancia e cilësisë më të lartë, komoditetit dhe stilit unik të njohur në mbar botën. Mobileri Italian Style, hapësira e ëndrave tuaja. Unë edhe Avnia veç jemi gati të receta, po ndohët i kemi kry krejt procedurat, po i them edhe njëherë për publikun, kemi zier, se kemi zier, po e kemi ngro deri pak para se me vlu qumshtin e kokosit, kemi qit përmbi qokoladën e zez, edhe i kemi shtu tërshanën edhe receta është gati, veç kam bet pak me uftof edhe me u servu. Okay. Para se me servu, për momentin të regon në qëfar projekte jetë u marë, një di, për publikun, edhe qësh për shkona e pun, edhe përveç asaj, qëka është e qatja? A, pianisim e këta. Pianisim e këta. Kjo është një libëri me dhurat me dy drama teatrore, njona u inskenu, ka emrin i vetëm banes. I vetëm në banes? Po, tjetra e ka emrin djallit Tasmanis, që fletë për gjakmarjen, po me një trajtim pak ma ndryshë, se ngjarja zhvillohet në Australi. Kështu që unë jam ma i knaqë me këtë dramën që ende s'është inskenu, djallit Tasmanis, edhe po shpresoj që dikush e inskenon, mirë. Këto ne këmë bëhë dhurat për fisin edhe për ty, edhe ka mundësi që i fisin dhe më dhonë lunë në herë një në këtë shfaqje. Po, shumë falënderit, po. A, dy dramat. Djallit Tasmanis edhe i vetëm në Banes. O, pandjerë shumë, më mirë. Lezim të këndë shumë, majka. Njëra që nga komedi dhe njëra që nga tragedi. Mirë, okej. Okay. Komedia që nga inspirin. Pandjerët, po më ne kjo është një dratë, cilë ne ka sjell Arnia, me dy dramat e ti. Ashtë më ne ishtë shtëpi vëtuse. Ashtë... Ku mune njerëzit me gjerët me ble? Ashtë në bibliotekën Fanolin në Gjilan që mujë me marë falja se dhe me lezu. Okej, okay, super. Super. Pandjerë shumë. Pandjerë qafë. Kutim shumë mirë. Bukur, tash dush me më tregu për i vetëm në banes. A, okej. Qenë ka inskenu? I vetëm banes po është inskenu në teatër Gjilanit. Regjinë ka bo Natyra Kalaba edhe e kanë bo ma mirë se sa që është i shkrum teksti, me ndojone. E ja kanë dhonë edhe një kuptim e shtes me qasin e saj. Ta pas kam bush me jetë, po do. Po, jam ma i knaqën se sa që është i shkrum. Ndërsa të djallit Tasmanis, menoj që është ma e kompletume si motiv, dhe më dhonë është ma e motivume si dramë. Mm-hmm. Edhe pretë që më parë, men, me marë dikush guximin për me... Po, është pak ma shtir me inskenu, përshka këse ka shumë personaje, përmënaj edhe skenografia, qësh e këmë dhonu në si autor, është pak ma e madhe, po nëse inskenuat mirë, besoj që është në interes për audiencën tonë me e pa. Me e pa, bukur shumë. Mirë, përveç këtyre dy dramave që une bashkëpasna me i ledzu me vëmendje, ti për momentin je dubo, je i vetmi, që jetë të bosë stand-up komedi po. Në për Kosovë, edhe më gjerë, po. Edhe të regon pak kakardi idea, që është përshkon, edhe gjitha to. Po drap me stand-up komedi, po ashtu kom fillu në vitin 2011, atëherë e kom bo një stand-upin tem par, me rrëth 50 minuta, veqonën skejnë edhe ka pas emrin me të kesh me kundër stresit. Me të kesh me kundër stresit. Po, edhe tani kom vazhdu non-stop me stand-up, non-stop nashta edhe me fragmente ma të vogla për kanalin tem që kam në YouTube, edhe qëtasht prej një dekadë sa kom bo stand-up, prej 2011 dhe 2021, e kom bo një kolaj, një best-of, 40 minuta, 45, edhe jo më turne. Dhe më thonë, jo më konë gjithë kanë për Kosovën e për qytetet e mëdhaja. Më thonë, jo më copëza të kësaj... Copëza të një dekadës. Po, edhe i këmë lidhë dhe këmë bo një tregjim. I më konë gjithë kanë. Bukur, të shë ko emrin? Tash, ja këmë lanë emrin
për mbledhje e disa stand-up komedive në një të vetme, edhe më ndaj janë nën tituj. Okej, bukur. Për shembull, është më të keshme kundër stresit, evropçitën veti, vetë izolimi. Po më më marr me mend çka ka aty. Izolimi në raport. Po. E çshto, herën e parafundit kesh në teatrin Bekim Femion Prizren, aty kalova tepër mirë. Aty kalova tepër mirë në teatrin Bekim Femion, domethënë u aktivizuan edhe kolegët e mi që janë trup prezidente, me bo marketing edhe kanë një 200 veta gati në sallë edhe. Qyshe me menaxhuat në këtë kohë, pa kohë, për thamë unë se... Po që që është edhe lejume me hy publiku edhe... A, është, okej, okay, domethënë e paska... Mirë, paska në zonë. Po, po, me distancë fizike edhe prej marketingu që u bo ardhe njerës të Prizreni normal si ndër qytetet ma të mëdhaja të kulturës, pa të atmosferë shumë. Dhe herën e fundit kesh në teatrin Farrokh Begolli në AB, edhe aty kalova mirë se është në AB teatri të tepër mirë, teatri kamertal në 4-4, jënë kushtet ma të mira për me bo stand-up, se është shumë audienca afer. E kështu, tash kam e shku në pej, edhe me vazhdu në përbot ku ka audiencë shqiptare. Evropë që të mbeti, se këtu kështu lidh, po, a ki plane për me qu stand-up po, komedin, këtë përmbledhje do të po, thot me qu edhe në përdande tjera? Për pak, me të më pashku në Cyre, për shkak se ra pandemija. Edhe ato më bëllën. Po, edhe në New York e kena pak ma gati aranjimin, se me kolegët e mi që i kam në SBA, Recep Maloku, në Arta Kalabën, Njom Zakareveshin, e kena diskutu me bo një stand-up event, edhe një ekspozit, edhe një band muzikor. E New York i kena bo kërrejt planifikimet, veç mu hek në ashtë pandemija, një infuzion financiar. Ulliru pak masat, sepse pandemija është pak shtirë për mu hek, po në ashtë atë qëto masa pak me ulliru. Po do me thonë qëllimi është me u thume stand-up ku ka audiencë shqiptare fillimisht all around the world. A shumë i thashtë Mark Mahira që je i vetëmi për momentin të e bo. A duhet me u ngritë dhe të tjerët me marë kësi iniciativa? Po se stand-up-i është shumë gjanër i kandë shumë për njëzë. Së stand-up, është këtë gjëmë... Që kjo shoku i klasës... Njëm vetë aktorën, stand-up-it nuk është hajgara. A ma dhe fisi për shambull se në bashkë kina ka në klasë, që shë e kina pas në sistemin e arsimit në Akademi të Arteve, në kam suna shta me bo stand-up se vetë i kina shkru rolet... E di, e vërtet, e vërtet. Storjet edhe i kina bo, e që ajo tani të nimon pak. Që menoj që imon fes, në ashtë 40 minuta jo, për 1.20 që e kështë e majtë. Në ashtë 1.20. Adhe në sesioni, kështu që sa këmë gjithu, për vetë artista, sojnë është seni ma i ranë për me bo, po edhe është seni ma i beku me shtiti për me kesh, që që pega. Ma për ndëshës, edhe për vetë. Po edhe për atë që e bënë, për edhe ato që pranën, që që... Pak jem pjek arja, më përshaun 2011 kërë e këmë bërë stand-upin e parë, këmë fillu me pas që regullimit gjumit një tri javë më herët. Se adin e menoj që une ka medalj para 300 vetëve, se disa vjetë i këmë pas 24, anaj sen, edhe mu doki dhe më dhonë që kejtë bota atë më këshyre, dhe menoj që une sharoj me një grope dhe problem të një mundzirë, se ti je para krejtëve. është shtirë se paga shumë, njëti ndjene ku pas kur ku fillu me majtë që në edhe që në kua një volumë prej fillimi për shumë në Urban FM dhe radio tjera deri ku ka ndohë sulmet e 2001 sulmet e 9-11 nësë s'ku majtë emision live që në kua që shku pas panikën e majtë me njerë ku më provu me majtë mi ka du të rezultatë e futbolit të qëtisje dhe që ka me da një emision për futbol për pas programet në qëtë që sune me majtë rock and roll futbol e për që dhe shumë futbolit s'ku mujtë mi thonë Tabi, edhe më shumë, Milani, Palermo, 2-0, edhe më nënë gjyse, e këmë shumë studion së po, që të shke zoni. Po, stresi është diçka e keqe, por është edhe e domosdoshme për me vepru mirë, edhe me për më pregadit, se nuk është edhe bashkë, se ajde hajde po jina për ka dhëna dhe vica, qëto, se... Sigur është bashkë. Si stand-up komedi, apo dhe në televizion, apo dhe radio, kështë që... Edhe Gjilani që që është... është një për qyteteve ma të posëna kulturalisht. Po, se ka përfitu fakti që është ofër Shkupit, që është një metropol, ofër Prishtinës, Vasanea, që atë është kanalin kontakti me Nish, me Vranje, me Kragujevës, me Beograd, apo ma poshë me Shkume, apo ma nalë me Selanek, kështë që
Gjilani, edhe e di që kam shumë shokë, shumë që artista, kanë një radio të mirë lokale aty, e kam pas Aurita, e kam ojtë me familjën e vetë, Radio Energy, se di ashtë halashtë, halashtë, edhe keni marë primatin për futbol, zika, a, po, për futbol, rivalitetin një rejtë në rrëmjet dritës dhe Gjilanit, po e bëllu futbolin më të mirë. Me pas stadiumin në vimë në drejtë. Në Prishtinën, 0-1, isha stadium, po ka premtu këtë jo liri i vetë vendosis që me marru. Ka premtu, po aty është ndërlidhja dhe nivellit nacional edhe lokal, ma shumë është ta nacional. Ta shikan dhe, o len i kan, edhe Lugën, edhe Pirunin, edhe këti kan. Këtu kisha shtu diçka nëse marrë. Hajde, okej, se jemi keq me ku e i këshëm këtire dhe vajzat. Deshta më lidh me Gjilan. Unë menoj që nasë si qytet ishë industrial, ta shti mujna me u identifikua se profilizu si qytet i artit, kulturës edhe sportit. Për më pajtu me arë. Për më talisht e këni marrë. Tu e re unë e keshtu e ndërlidh me të pytë cili publik të kalon për shtypje ma shumë se publiku i Gjilanit. Kuptohet se... Për në stand-up? Po. Në stand-up, në shfaqe tua, si ti ke the ma herët që je rezident Gjilanit, përveç Gjilanit, në stand-up, cili publik që t'kallohen për shtypje? Valla, dhëra, tak më ke ngushtu. Sa, sonindona? Nuk... Kujdes? Se di, Prizren kallova te për mirë, tash me stand-up, dhe më thonë, në reagimet kënë shumë të mira. Do shta me mali lukë, ma po. Po, edhe... edhe publiku i Prishtinës i Ferizajt. Nuk e di, me stand-up, do më thonë, ka gja e pranojnë njejtë. Adhen, në përgjithësi, publiku në mire, kena, edhe fatmirësesh, do më thonë, nuk është të na mungu publiku kur një vendet tona, në gjarje tona artistike, e që ajo është një pasuni që njerës janë të edo ashtë artën e kulturën. Janë të interesuar, po. Në Gjilan kena shumë artist, kena pak aktivitete artistike, duhet mishtu aktivitetet artistike, se edhe ardashës kena, edhe artist kena. Veq na vynë pak që kjo raporti më përmirësu komunë, ministri edhe artist, edhe mi dhonë shpirt venit tonë, emancipim, ndërgjecim. Me vërtej. Bukur. Po fillojmë me... Me Ari. Ajo, nese pas kem fillu. Ti vendosë në përgota, kështu që deri sa ti vendosë në përgota, receta veç është përfundu. Unë e dhërat i kësha firë lirisht tri musafire të una, tri vajza, cilat kanë orë dhe me shiju këtë super recetë. Atër që kusë të dashur, tani është koha që vajzat të i provojnë recetën që kemi pregatit sëtë, dhe ato janë Florentina, Jona dhe Rita. Mirëse e tëtë. Mirëse e gjatë. Kori gazmor, shumë të mira. Se ato vajzat e vogla? Sa arbin vajzat e vogla, frasin të trija me një zonë. Qushen i sot? Mirë. Që kori gazmor prap. Hajde po e njëzim e Florentinën. Florentin, qështë po të shkojnë mësimet? Mirë. Po mësonja në diqka? Por, mirë shënë. Oke, bukur, ju të dyja? Njej. Mirë. Sot e kemi një recetë super të shishme. Por edhe gjithashtu është shumë e shëndeshme. Nuk ka pikë sheqeri. Kështu që juftoj të i provoni edhe të më tregoni se cila për i përqenë pak më shumë. Kështu në duke, cila për duke të majmë? Kështu në duke. Në më thonë qaj jo e para, në kësuar. Hajde të shumë. Edhe? Hajde, hajde. Këni mirë pa fjallë diqka, po më duket se a kemi qëllu me deseta, në është ta s'ka shumë shëqet. Shumë e mirë, përqen shumë. Qëfar shije për ndjeni? A mund të një me qëllu që a ka më randa? Shije qëkolade, shake. Shake. Pa diqka tjetër? Qumsht. Qumsht, qëfar qumshti? Asë mund është me ditë, e kuptu qëfar shije ka? Nuk më. Oke, mirë. A doni me provu edhe recetën e dytë? Po më ndoj, pjatën e dytë se recetë është e njëtë, vishë me qyrë. Cili e ka bo pak më mirë, se tjetëri? Hajde. Kështu si desert, ajo mushi synin a heqë? Apo bëjke, me marë me bo ndonja të shpia. E mirë. Rritë, diqka e me dyshime. Hajde.
që ndaj fjallë me thonë për vendimin tem, kjo është më e mirë, e para. Më pëlqen më shumë. Edhe në dizajn, edhe në shije, më e shishme, më duke. Më e shishme. Okej. Për mendimin tem, është e para më e shishme, edhe dizajni është më e mirë. Okej, bukur. Mendimi jam është dyja që janë shija njëjtë. Okej. Po e para shija pak më ndryshe. Shija e njëjtë? Shija e njëjtë, po dizajni është pak më ndryshe, kështu që për ty fiton cila? Po fiton kjo që po duket më bukur. Po. Udese, gjithmonë, pësamet e bukra. Ta mushin edhe barkun më ndej. Mirë, atëherë, a kem 3-0 apo më duket? Po. Për të parë. Qështë e kade? Mirë, bukur, faleminderit shumë. Shpresoj të kaloni me nota të shkëlqyeshme këtë gjysmën vjetor. Edhe ju uroj shumë suksese në mësime. Faleminderit, faleminderit. Edhe shihemi në një mësim tjetër. Apo? Po. Faleminderit shumë. Atëherë shikues të dashur, juftojmë edhe njëherë mysafirët tanë në studio, edhe të shohim se kush ka fituar. Avnice Dora. Faleminderit. Se më herët e tham që disa avantazha ne i kënej kështu, veç në fund 3-0. Po. Ha? Kënej shëtë. Tri tajnë dhe kimi vaj mirë në Kosovë, në tajnë është edhe raglis qipës, por e të janë vërë shumë shokolatë të rrurë. E vërtet, e vërtet, ka që shumë, ha shumë shokolatë. E turat. Mo se bëni këtë në shtëpi. Kjo është sekrete i dërësive. Are, avne, fandirit që gjatë të ku më ardhë me ndamë neve edhe ndërru pak më abetë edhe u këthim pak më ko edhe me amin për edhe me ty, fandirit shumë. Fandirit vratës, fandirit ty që një ti liftu edhe besë edhe një janë jetë nësaj edhe që të rastrin në ty, familjes, një rru festat e vitit ri për e këtë shikuzet të televizionit tanë këtë që janë i dëshëraj vitin 2022 me hi pak më me ma shumë dashni, me ma shumë paqë, me shumë tolerancë dhe me kuptim njëri me tjetrin dhe me inshallah pa pandemi, once and for good. Inshallah, faleminderit shumë, urojmë edhe ne. Avne? Faleminderit Fes, shumë, i shkëmbim ca mohabete të mira, ca energji pozitive, edhe am një mbëlsi edhe për fëmijët, edhe mirë që ju pa më njoftum edhe me Arin këtë rast, e shëndet, suksese, faleminderit. Faleminderit shumë. Shku si dashër, ishte kjo emisionin Sekrete Kuzhine prej studios gjithat mira që jemi në emisionin radhës. Ciao! Thank you.